Jo, përshëndetje shipë dhe mirë se erdhët tani videore për gemi. Mirë se erdhët shipë tani loj, që nuk e di sa e nifni këtë loj mirë, po arsye pse pëlqej këtë loj nuk është që po m'pëlqen. Tash do e shohim këtë video, a do m'pëlqen mirë, po arsye pse pëlqej se ishte një loj që është pëlqyer shumë. Kish marrë shumë vlerësime të mëdha, ja, dhe vlerësime pozitive, domethënë ekstrem shumë pozitiv. Domethënë nuk e di sa vota kanë qenë, më shumë se 97% kishin qenë pozitiv, veç 3% domethënë negativ. Kështu që nuk besoj që nuk ju pëlqen. Loja shipe quhet Blonds TD6. Është çshtu kjo loja, domethënë nuk është, më më thon, kështu atë me ndaj grafik që shilojnë ana ata. Tjerë të mirë, po pse mos më lut ndaj herë edhe që si loja, më ka xhu drejt kjo loja ishte edhe për telefon, që pe bën kë me lut edhe ju atë. Domethënë është një lojë shumë e lezetshme edhe ka një grafik të mirë. Mirë, po do e shikojmë shipe se shkomë na pëlqy më shumë, domethënë ish që na jena Majmun, apo po mene kish loj loj këtu dhe me thënë heroja, që duhet mi vendos të si cili vend. Pastaj këta kanë mi shpërthy disa balona, e që ta balonat ishin kjenë se qepe sulmën qytetin, e na duhet mi shpërthy atin. Dhe me thënë është me levele kje loja, që shenë të e po dhe ju. Dhe me thënë këtu është, ok, kjo është intermediate, është normal, kjo është hard, tani është expert. Pelujna shqipena një beginner, edhe pelojna një mop, s'po di, pelojna që të mopën e parë një herë. Edhe pe bojna medium, dhe me thonë normal pe bojna. Edhe ta shikojmë, dhe me thonë, o është e lezit me kjo loj. Dhe me thonë që i përmi në kalzu, pi që tu, në një të e po konshë me gjelë bërt, po thëtë që tu vina ta balonat. Pas ta shkojnë, e që tu poshtë, ikin adin, dhe me thonë, e që tu në djathën e i kam krejt luftëtarët. Mirë, po disa prej luftëtarëve jenë të mbyllt. Vetëm shikoni shipe sa ka. Adin, ka loj loj që mujnë me ardh alo. Mirë, po për momentën unë i kam të hapët vetëm 3. Se lujta pak ma heret parës vështash me këshur se që shon. Dhe me thonë i kam 150 shpirtra. Dhe me thonë për shdo balon, që ose nuk ish përthejna, na hej këtë ka një zemër. Këtu e në 650 kojnëca. Shtu që ta qismi një herë një majmun. Ta lojna që tu. Ok, dhe me thonë, i kam edhe 450, dhe me thonë mujna edhe 2000 vendos. Ta vendos me shipe një që tu, edhe një shipe të fundit që tu offer. Edhe dhe me thonë ti bojna do pare, hajde tash. E në taj po shipe që shpish për thënë balon e calizet. Dhe me thonë, ok, s'kam nevoj shipe këta dytë këtua, s'ka nevoj me shpërthujna i një. Dhe me thonë e shpërthajnë me dësene që i gjujnë pilargi. Ok, t'ja nisme me njerë tjetërës, dhe me thonë kesh kënë shipe e vol mas voleve. Dhe me thonë njëherë vjen vola parë, vola 2, vola 3 e kështu me rodhë. Dhe me thonë edhe morë mi shipe për shdo që e kryna, për shdo lajerë që e kryna. Dhe me thonë për shdo tur, apo për shdo rrun të balonave, morë mi ka një dolar. Këta dolar ato shumë fështirë mi bote ki loja, po. Dhe me thonë mujna mi bo dhe upgrade shipe këta. Me thonë pak, talojna këto këtu. Dhe me thonë mujna me bo upgrade shipe. Shikane, ka shumë sene këtu për me bo upgrade. Dhe me thonë kushton 500 XP. Kja XP kena 974, shu që ta bojna upgrade. Ta bojna edhe që ta upgrade, mirë. Dhe me thonë tash, kur du mja dhonë njonit pik ty në upgrade-in vesh, e prejki, dhe me thonë të qeky. Edhe i në toj po që tu, mui mja qit upgrade-in këti, dhe me thonë vesh e prejki, edhe e ko upgrade-in këti tash. Edhe që tu ja qes një upgrade, mirë. Ate shqipe t'ja nismi tash tjetrës. Okej, dhe me thonë mujna shipe me bo, ose me ec balonat ka dal ose shpejt. Unë e pe boj me ec shpejt balonat, sepse ma shpejt kryot. Okej, level 3 shipe. Okej, mujn me thonë shipe se qita levele që jena nato i lujt jenë clear. Okej, dhe me thonë shipe tash na ka rasi një loj jackpoti, që na dhe me thonë kena me zgjat për qytyne cilin pëdojna me e marë si dhurat. Okej, vetëm pak, dhe me thonë vesh 4 kokën, ha. Kisha thonë me marrë që tonë shipe. Kje bomb shooter, launches a powerful bomb at the blooms, slow rate of fire but effects a radius around the explosion. Ajne të e po, që kjo është e mirë, e gjun një kanon, një asi dhe me thonë gurit zi, ku dhe me thonë mytë plët kësi dhe me thonë ishë përthen. Oke, kje tjetra është. Oke, që tonë pe marrë, unlock. Dhe na u hapë, që kënë shipe këtu, ajne të e po. Dhe me thonë kushtën 500, që që na skena një herë. Shku që peqesmi balonat e tjerë. Dhe me thënë balonat e kuq. Oooo, sa shpetjen të ortash, vesh pak. Dhe me thënë balonat e kalëtër janë 2 balona brenda. Vesh pak, pëse s'pi gjunë kjo këtu. Shikën e shipe, pëse s'pi gjunë që kjo qitu, vetëm pak. E pas në alon vend, kja që mdo këtë.
Oh, pas, vesh pak, vesh pak, stop, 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 stop. A muj me po? Vesh pak, a muj me qit? Oh, zët, vesh pak, shipe. Nuk e di a muj, okay, po muj isha me shit, dhe me thonë këtë majmunin. Dhe me thonë qaty po qaty, okay. Pe shismi, shipe, majmunin. Edhe pe marmi qiton, shipe, që kjo është, okay. Qiton pe qismi. Kjo është, shipe, me shigjit. Dhe me thonë me shigjit pe lojna. Nuk e di, shipe, pse nuk e ka godit majmuni. Okay, pe abojna qishtu. Just give me a target. Okay. Aha, dhe me thonë që kjo i rejët dhe shipejnë, të e po që të rejëtën me njërë silver, pe kalzoj ka distancën, dhe me thonë që mundet me kop, oke. Okay. Hajde rundi tjetër, tash. Oke, okay, ti bëjna ma shpejt me hec. Nuk e di shipe po di tash, na ka ndolë vesh baloni i kuqe dhe baloni i kalter. Nuk e di a on shti keq baloni i verdh. I sarita, din a jo shtë nashta i forse. Dhe me thonë, te baloni i verdh, ka mos si janë 5 balona brenda, do të thonë nuk e di shipe. Kena, okay, balloni i gjelbërt edhe kuka. Balloni i gjelbërt i pas ka 3 balona mrena me sa pesha apo. I kuçi, oh, okay. Yeah. Që ky shipe ju rrit leveli që tina, do të thonë level 2. Do të thonë kur të mrin level 2 po thotë që base attack bounces to up 4 targets. Do të thonë kur ta gjun shigjetën, mundet që ajo shigjeta me i godit edhe 4 balona tjerë apo fryza. Nuk e di si i thënë ju. Pastaj se mojna nami a bo upgrading këtu. Kështu që një herë që shtu vesh piqojna balonat. Ok, kë këtu po e shipe mundet me pini kafe. Shikane kë i vogli këtu. Ok. Ta shumë shipe. Keep playing. Ok. Ok. Moj me thonë shipe son shumë e letë për mund kë leveli. Moj me thonë shipe se ka levele shumë të vështira. Dhe level 4 shipe kena ypë. Aha, dhe me thonë për shdo level që po hypi, po ma jep ka ka një karakter, apo? Ok, që kjo qa bën? Shoots a blob of sticky glue to slow balloons down by 50%. Aha, pe gjuj ka shipe me qëtë armën, si një njitës, lepak, që pin nga dalsuj ka balon natë 50%. Ok, e kjo tjetëri është, që po gjuj ka që si kanonat vajt në tit. Ok, dhe me thonë në tit vende po gjun. Ok. Mirë po sa kushton se 280, s'ku ka shtrajnë për? Muj me marë që tonë dhe muj me... A, mo kjo vesh që tu kuka. Dhe me thonë vesh me një ven offer kuka. Atër për muj me vendus që tu shipe këto. Vesh pak. Dhe me thonë kjo vesh pi offer mundet me gjujta, okej. Okay. Ta qesmi shipe edhe që tonë. E në to e po që tonë me që tu me t'kalter. Që kjo shipe i bën okull këta. Balonat. In green. E on shumë i furt. Na poska rrit një level për këto. Mish pak. O, po më isha me bo upgrade. Permafrost. Okej, okay, pja rrit mi shipe se kena XP sa të dëni. Okej, okay, ajde tash leveli tjetër. Po menej, nuk kanë leveli tjetër për është tura. Apo, shma thonë. Rundi tjetër. Shikene që apo punkë këtu me okëll. Awesome. Yeeej, ajde tjetëra. Nuk kam shipe nevoj me qit naj majmun tjetër se me që kachim të mujt me kalu. Ine to e po dhe ju. S'kam nevoj me qit këtu. Ok, që ke që të push shipe që ine to e po. Që ke që të qonsh me këtë shenjën e rrymës. O, oh, sa shumë jenë të ortash. Ok, ku mujt këtë mi shpërthuj. Që ke pusht. O, oh, po s'ka super fuqi, shikane shipe. Dhe me thonë që ta jenë super fuqiat. E super fuqiat jenë që mu ishmi përdor më do këtë vesh njën level adin. Dhe me thonë që ose dhe për shumë që do të parën me përdur, duhet $100 për kushtoj ka. Okej, okay, dhe me thonë dolarët njëherë piru i shipe, po kam qef mikëshur kur t'i bojna ma shumë, ose në që ose mujna me shti edhe na, dolarë, adhe në në me shti kështu, dhe me thonë. Okej, okay, na dul shipe balon i verë, i sarit, mirë po vesh një na dul. Nuk e di shipe, vesh pak, 60 runda i koha? Oh my god. Valla mi kalzu shipe drejt. Okej. Okay. Besa që muj. Okej, okay, kena marr shipe $1000, po më në $1000 coinsa. Okej, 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 shpërthani, shpërthani. Okej, okay. Level 5 ka hyp një majmun, nuk e di cili majmun. Mos më thani mu shipe, okej? Okay? Nuk jam majmunën. Okej. Okay. Ta marr mi shipe që ton që gjun bumerang. Që e gjunat farsenin. Oh yeah. Let's go baby. Ok, ta qes me shipe këton që tu. Oh, e në to e po shipe sa e poska kjo radiusin. Shumë të madhe poska. Edhe 900, ok. 900 pja qes me qëton
që të kanonin pjaqesmi qëtu dikun. Okej, okay, dhe me thone kop edhe nalt edhe pusht. Pak si ma qishtu, okej. Okay. Pastaj edhe 404. 404 shqipe tjaqesmi edhe dëma i muna një qëtu. Edhe një qëtu pusht. Dhe me thone, zbesej shqipe se kanë me mujt me mbon diçka. Hajtë një këtë balon atë se s'kini me mujt ju me kalupi këtu. Se jeni tu i po se sa i kon vendos. Sa ushtri i kon vendos këtu nuk muni ju me kalu, okej? Okay? Nuk muni qashlit me kalu sepse për me kalu, kini me mujt shumë me hejtë për musil edhe me kalu. Pju pret aj me okull posh, pju pret pastaj kesenja posh, pju presin plët. Okej, okay, po më thot you have permanently unlocked monkey upgrades, but still need to apply them to your monkey each game. Tap a monkey in order to apply upgrades. Okej. Okay. Dhe me thonë nga ka nërdh upgrade, apo thot, dhe me thonë permanent, që e ki për gjithmonë, po thot ato. Wow! Muj mi u thonë shqipe se që ta balonat e verdh, ku kanë shumë të shpejt. Okej. Okay. Okej. Okay. Muj me thonë shqipe se që kjo leveli ku ka shumë i lit. Ma shumë i lit kjo leveli, mirë për nuk i dirë shqipe ma vonë. Oh, sa qpejta që ta, shikani sa qpejta që ta balonat. Oh yeah. Hell yeah, let's go. Me shpaka, pas ka balona edhe në formë zemrë, sa mu po mduket. Okej. Okay. Wow, sa shpejt, me shpaka, shumë shpejt në të hec tash, ha. Okej, okay, level up kena yp. Okej, okay. Ta marrë me shqipe që tonë që gjonë në gjitës. Me, këshu, me shiku shqipe na këtu ka unat djatin e to e po kena halat tjerë për mi hapatin. Dhe me thonë që kjoj koka 225, ha? A din shka shqipe, on shmirën e me qit alo tjerë këtu, se mdoko që tash kanë nërët ma shumë balona. Shka një gjitha balona po vinoj shqipe tash. Okej, okay, vish pak, po duke shqipe me pas kujdes se po, vish, se po vin kanë plët balona tash. Peqesmi shqipe që kjoj me këtë njitësin, peqesmi që tu. Pastaj peqesmi që kjoj me bumerang që i gjun që tu. Pastaj kjen, okej, okay, pos na plët pare. Ta qesme që to që i nga dalësën. Dhe me thonë që ky që to i nga dalësën. Dhe qesme pastaj që ky që tu që i nga... Vesh pak se ka shumë vende. Që tu. Pastaj pa qesme shqipe majmuna pak si ma shumë. Okej. Okay. Aha, pas ka dhe balona të bardhë. White balloons are black or like black balloons but are immune to ice effects. Okej, okay, dhe me thonë shqipe edhe që ta balonat ku kanë me efektet e veta. Po thot në qëse të vinë balonat e bardh, po thot janë ju të ndishme ndaj okullit. Dhe me thonë, ku të vinë balonat e bardh, që ta njerëzit me okull nuk mujnë kur gjo mi bon, po thot. Okej. Okej, ajde tjetra. Okej, po s'ka loj loj balona. Important, camo balloons can be affected by your monkeys unless they have a way to detect them. For example, Quincy can at least level 5 dog monkey with an... Oh! Në qëse po vinë po thot që si balona shqipe që janë me kamuflaj, po thot këta majmunat nuk mujnë me dalue po thot. Shka ku që janë kamuflaj. Kamuflaj shqipe është sene që nuk shijet në bari, adin. Oh! What? Shikane e loj loj balona po vinë kanë. Unë të menu se vish pak... Oh! Shikane e kjoj baloni tjetër. Purple balloons contain two pink balloons or fast. Okej, okay, që ta po thët janë shumë të shpejt. Edhe po thët janë imun. Dhe me thënë janë të pavdikshëm ndaj ndaj flakës, energjis. What, e kush mundet me mytë këto? Okej, okay, shikoni shqipe kanor tash këta balonat me zemër. Sa fort, sa lezet. Valla, sun kini me mujt me kalu se e kom ushtrin matë fort në botë e kom. A e kam shqipe ushtrin matë fort në botë. Okej. Okay. Nice. Vesh pak e pse s'po mujt qit Quincy-n me qitun aty? Vesh pak Quincy-n a mujt me qit? Okej, okay, nuk e di shqipe pse kam qit Quincy-n me zez, shikane? Nuk po mujt me qit këtu Quincy-n, nuk e di pse. Vesh pak mos mujt... What next? Vesh pak, për me bo upgrade 4000 po duka, okej, okay, vetëm pak. Mu fsha me bo upgrade qiton, shqipe. Tja bëj upgrade, oh, pos na plët kësi, tja bëj upgrade qiton. Yes. Yes, yes, ok, kena bo upgrade shqipe. Mësh pak, këto mujna mja qit qaty. Edhe këti qaty. Ok, mësh pak, se më duke të allatun e tjerve, po du të mja qita. Ok. Që tash e kena bo upgrade. Kjoja kona e sen upgrade. Oh, ok. Kjoja kona e sen. Jo, ok, nisja tjetërs.
Level 7 shipe, okay. Oh wow, na u kan hop tjera tash. Okay, cilën kena me hop. Ta hop mi shipe që të ushtarin. Për do këtë këtë gjaj mirë sniper monkey. S'me kushtoj ka shumë. Okay, dhe me thonë këta karakterat shipe. Në qëse është ke kartela. Me t'kalter, në toj po këtu background dhe shikane. Background është me t'kalter. Me t'kalter i bjen që është i dëpt. Nëse e pas ka gjelbërt ku ka majt dupta. Fjellestarja dhe nëse bëhet pastaj purple, është rare, pastaj ndoshta vjen legendarja. Dhe unë e menaj qështu. Okej, okay. Hajt dhe balonat e tjerë. Oh, sa shumë jenë të orë tash. Oh, okej, okay, këta t'kaltër tak. Valla, su në mundje me kalue. On është shumë e vështirë me kalu ju, sepse ta olon t'je e ko ushtrin, ma t'fort në bud. Wow, shikon e shfar balona pos ka. Jenë po thot të maru me prej metalit, edhe nuk mund është po thot mi sulmue po thot. Për pos në qëfë se kina e sen me bomb. Oke, okay, me bomb shqipon shqipiseni. A, që që shpish përthen. Shikon e shqipe që shpish përthen që kja. Oke, okay, shumë e fort e kuka. Oke, okay. Mas ka pos në e sen upgrade kja. Oke, okay, t'ja pojnë upgrade shqipe qësoj. Wow, shikon e qapo mu i ka me qit shqipe. Bombën atomike po mu i ka me qit. Oke, okay, t'ja qismi krejt që tuk soj. Oke, okay, strong, duke di që a i bën aja po. Shikane që shu është bon shqipe, shikane sa full. Oke, okay. Qitni, qitni ma shumë, iq mësonalni. Oke, okay, apet jenë bon këta që shto. Mirë, po duka shqipe me qit edhe një qesi se valla shumë po shkojka. Level 8, kush ka? Okay, level 8, a peqismi Monkey Bukanerin peqismi. Tja qesmi shipe edhe një qesi, vesh pak edhe një qesi ta qesmi. Se ku gja përna duhet shipe që kujseni, adhen. Vesh pak ta qesmi dikun, okej, okay, që tu ta qesmi. Ta bojna, tja qesmi këta në përvenet vet. Ta bojna upgrade. Vesh pak, okej, okay, kjo s'po mu ishtë nga bebo unlock. Kjo është unlock. Last. Okej, okay, let's go tjetra. Wow. Dhe me thonë balona qipe së pëmujnë me orë qëtu, ha? Dhe me thonë së pëmujnë me te kalu qatë vendit. Okej, okay. Vesh pak. Okej, okay, ka jup level qaj. Wow, vet i prishi që kuj, shikane shqipe. I shkatëri që kuj vet, ha? Vesh pak, e pse vesh ajo është të gjujt? Pse këta tjerë cë pëgjujnë? Okej, okay, ta është pëgjujnë. Okej, okay. Wow, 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 shikane shqipe, 2000 euro i kena bo. Okej, okay. Level 9. Pe marrë me qiton tash, mortar monkey, që gjun me mortar, okej, okay. Sa, 750 po kushtojka, okej, okay. Maze po kushtojka shqipe shtrajnë. Ta marrë mi edhe ta lojna qëtu nalt. Qëtu në mes ta lojna, se edhe kjuna është ta shumë e godit. Pasta shqipe ta marrë me qët tjetrin. Oh, gjithë këtë red ju se pos ka që kjo. Vesh pak, e pse s'po muj këto me vendos aty? Vesh pak, nuk po muj shipe me vendos që tojnë, toj po, po ma qëtë me t'kuqe. A, mësë është kjo nuj me vendos e shipe, që a thëni jo? Menej se mësë është për nuj kjo me vendos. O, është kësi pirat, a, nuj po duka me vendos. Shikane, në bar nuk po bën. Okej, okay, mazi s'po bën, në bar nuk bën. Ta qësë me shipe një kësi tjetër që tu që gjun. Edhe një që tu. Te që kjoj që të posht. Ok, shumë ngusht aty s'po ban që të. Ajde tash. Edhe një majmun së është keq me që që të. Oh, ki kujdes po thot. Shumë jenë të arë që si po thot. Oh, shikani shqipe, warning po thot. Ki kujdes, what? Let's go baby, nuk ja kam frika në ne. Nuk ja kam frika në shqipe se e kam ushtrin matë fort në bot. Let's go. Wow. Okej, okay. Wow, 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 shikani ata gjelë për datë. Oh, Silent Wharf, sa shumë. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, jem t'i prit. Nuk, nuk po kam qef shipe me e... Oh, ja ka liz me dolë pi terenit. Oh,
Oh my god. Oh, dul goti. Vish pak. Ka njerë shqipe po duhet me pas kujdes, për mos mja bo gjithmonë shpejt, mja bo speed, adin, sepse na njona për shembull mundet me tik, adin, çshtu edhe këta smujnë me rrugë se është e fort. E për shembull unë mujmë pas çater ku, edhe me vendos ti të shka. Okej, okay, ti ja vendosi shqipe edhe një çitu. Edhe një çitu se pasha zotin. Zemra është e mani se kanë me orë shumë të forta, se më dukur shqipe se te ke loja tash vin shumë më të fort. Po apet spedi, po t'ja vendosi më të fortit që i kam. Po menaj që janë këtu. Ok, nuk besoj që mujnë me ik. Ti vendosi edhe që tu për para se s'pos na vendos hiq valla. Hajde tash, hajde be. O, oh, kusht mundet, hajde një krejt bota. Krejt bota, hajde një se s'muni me te kalu ta ulontin. Ta ulontin e ka ushtrin më të fort në bot, level up. Ok, ta morbe qëto me helikopter, ku që apo duke t'i leziqem. Ta shumë sa kushtan, 1600, ok, pese që është i fort shqipe maze për kushtan edhe qaq. Ok. Ok, mujnë ata shme marrë që ata me helikopter. Mirë po spelojnë ata me kalu. Wow, vetëm pak, shumë jenë të kalu, ha. Shikani shqipe. Wow, shyre zemra. Wow, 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 kaloj, mitë, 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 mos i leni. A keni po ai shipe për sa janë kontë më kaluë. Dhe me thonë, jene të ai po shipe që dënalë që të zemrën. Dhe me thonë, në qëfë se 150 balona unë kalojnë e hubi. Wow, ja ka nisë matë këshia me ardhë. I kena shipe edhe 20 levela, shikane. Nuk duhet mu dërzu shipe. What? Tja qisë mi shipe helikopterin. Vesh pak helikopteri. A mune qëto? Vesh pak, tja qisë me qëto poshtë. I funit helikopteri. Nuk e ti, a është i fort. Oh, shikane, vesh pak. A unë e po isha me ecë me helikoptera, shikën e shqipe, ka pe qaj ma usin për shkën kjy. What? E, që shmuj me sulmur e tasha. Vesh pak, a bën me nejt e ven yt? Ok, nuk e di shqipe. Aha, që, po mu isha me lon veç me një ven, vesh pak. A mu i për shemëll mja bon vet kjy mu loviz. Aha, po mu isha mja bon edhe kjy me shku në për ven, shikën e shqipe. Tash kjy shkën, ku tja, dhe me thonë, te qita... Shënjestrat, shikane? Shkan me kontrolu venit, dhe me thonë që se ka balon, ave shi gjun. Okej! Okay. Valla, shumë e fort e kukë e shipe. Ta qes edhe një kësi ta qes. Një helikopter. E kry tjetri t'ja bëja dhe këti dhe me thonë. Ve shpake, pse përshkajnë të dytë të qito venet? Okej, okay, son shkesh, nuk on shkesh, ta shumë shipetar se mduket. Do t'me pas kujdes shipe se shumë fort po vinta, shumë t'mdoj. Fear the mob blooms. This floating fortresses of fear take lots of hits to pop. No matter the release ceramic blooms. No! Që ta raketat po thot kanë me tordh tash. Edhe po thot që ta raketat janë po thot shumë të vështira mi eksplodu. Mirë po po thot kur të eksplodën, qëtë po thot pi raketës shumë balona. No! Oh, që? No! Oh my god, që përthene? O helikopter, o helikopter, gjuni! Gjoj helikopter mësele. O, oh, zët, pale sa balonat komi qitë. Mytë në mërë ma shpejt. O, oh, me bo më smen... O, oh, qen këta balonat... Mytë, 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 mësë i leni! O, oh, o, oh, zët, o, oh, zët, o, oh, o, oh, o, oh, o, no, o, no, o, no, o, no, o, no, zët, deka! Serious? Nice! Okej, okay, shipet e mija, keni kujdes, pasha zëtë, se nuk është ajgare kje loja tash. Ta shipe ku qëm ka një tuta. O, oh, zët, qa bona, vish pak... Vish pak shipe, se po kam qef me bo upgrade, dhe me thonë, na u poska rrit upgrade i shipe për që të... Vish për që tonë, na u ka rrit upgrade, i vish tja qesme që tu. Ja bojnë upgrade këtë gjona që i ka kjy. Edhe është pak tja qismi 350. është pak tja qismi qitu. Ho zët, shumë jam të friksu pasha zote se më do këtë shipe që nuk jam të ditë qysh me menagju këtë farseni. Ok, këta dhe me thoni janë ka 100 XP. Shpa ka duhet se cilit mja bo upgrade, apo... Okej, okay, po dhe me thonë... Okej, okay, shipa shumë jam të friksu. Okej, okay, shipa edhe 20 levila i kena. Okej, okay, që ta që pa janë me lorë, adhe këta më duke të pëlqen balona dvejlë.
Ta helikopterat shipe nuk e di apo na ne main, po kogja shumë po na ne main. Coming up, regrow rainbow balloons. Oh, po s'kan me arsenet mdoja, po thët tash, ki kujdes. Ok, kena da me thonë këtë majmunin me bo upgrade. Ja bojnë upgrade shipe këtë senet. Ish pak. What's cili kja që kjy be? Që kjy me këtë senet? Ok, që kjy është apo? Kjy vesh kena me avendus të veni veta. Ok. Strong. Tani kena këtë senet për njëherë s'kena pare, apo? Ok, kena pare. Shipe pa titër pasha zotin, po do të mi bo upgrade se po tut në shipe se mdo këtë që shumë se një madhë ko me ordhë. Ok, qëto kena bo upgrade apo? Ok, vesh kena me avendus të veni vetë. Qashtu. Vesh njëj kena apo që si po. Ok, pas taj kena upgrade me bo. Ok, këto e posna, këtë që gjunë me mërtar. Ok, këj me mërtar ku ke? Që këj apo i pari me mërtar. Ok, bese që mundet dishkat modhe me gjujt, që ka në shipe. Aha, po mu isha me avendus targetin ku me gjujt këj. Valla bus, që tu gjujtë. O, zët, okej. Vesh një mërtar, jo, edhe ku ka edhe një mërtar këtu pusht. Okej, këti mërtarit pi thëm me gjujt që tu digun, që të pusht. Këta duhet vet me dit, po apetun e pi thëm, pse jo, okej. Ja bëj upgrade edhe këti. Ti vendosi që shto. Okej, tja nisë mi shipe tash. Ja dhe pak shipe na ka... Oh my god, oh my god, mos e leni se shumë të këshia ku kanë qëtat verdhat! No, vish pak, pëse s'pi gjojnë? Oh, come on! Qo është të ndodhë, pëse s'pi gjojnë? Vetëm pak, a i keni vrejt, pëse s'pi gjojnë? O majmun, përshka s'pi gjujsh mëre? Nuk e dy e shipa keni mujt, aaaam, do këtë... Më falin shipe se s'ka faj loja, kje loja më ka thonë që disa balona nuk ishojnë majmunat. O zët, edhe 59 shpirtra, oh, qa me bo mëre? Vish pak. Oke, kë nuk po rika këtu, a mujna mërë me kalu levelin. O, zët. Pasha zotën, adin sa shumë jem të friksu e shipe. Problemi është se disa balona nuk pishojnë këta, okej. A muj me blik si zemra, nuk po muj isha me blik zemra. Vesh pak, a muj me përdur një superfuqi? Vesh pak. Superfuqi, cash drop, time stop. Glue trap, camo trap for double leg, tag bot. Ta qesme që të parën shipe për 100 kësi. Edhe për me përdor këton, do këtë zdi qysh përdorët, vesh pak. A përdorët vetë, apo nuk e di. Super fuqi. Na shta përdorët mazë, a, që... Aha, po mu isha me vendosë, une. Aha, okej. Nuk pe vendosë një herën. Vesh ka funë. O, zëtë, shumë jem të friksu shipa, kena me mujtë me kalu levelin. Oh my god. Mësë lëshani, mësë lëshani, okej. Vesh pak, tja nisi shipe me e... Vesh pak. Ta bëj upgrade këtë farë... Helikopterin. Ta bëj upgrade. Tja vendosi që tu. Qa shtu. Tja vendosi edhe këtu. Dë me thonë... Tash mojna me qitë. What's this? These balloons have extra armor making them even tougher to pop. Jenë të nardhë dhe balonat e ri, po thot që jenë dgo zhdu me dishkaj në to e poshipe, me metalin të rëthu. Po thot, jenë shumë shtirë me kërësit këta. Nale, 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 mësë esë shpejt, ka dal, ka dal. Shpak, ta qesë shipe, okej.
Pastaj e qes, këtë pashë super fuqin. O, zoti ma. A kena me mujt qipe me kalu qëtë levelin, që a thoni ju? Shumë, ok, vesh pa, ka mujt tash me qitë. Wow, qa koka! Vesh pa, ka mujt në alo me qitë kësi, edhe pse jenë të luftu ata, po? Po, po mujt qa me qitë edhe pse jenë, të luftu, po mujt qa me qitë kësi, ha? Ok, shumë mirë. O, shumë letë tani për mu, do me thonë... O, shumë letë për mu, shqipe. Aaaa, helikopterat pja u hojnë nonën tasha. Okej, na ka i qipet qyki me avion. 800 po kushtë të në, okej. Ta bojna qipet upgrade këton kanonin tash. Ta bojna upgrade kanonin. Wow, sa i shtrajnë, vesh pak. Kanoni qipet tash mundet me gjujt që të farë senën e mollë. Ky, okej, ky një me skena pare një herë, okej. Wow, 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 ka dal, ka dal, ka dal, ka dal, ka dal se po tutna. Ka dal se po tutna. Pasha zotin shumë jem të friksu, be. Këta qesë me qëton qëto. Kena qitë shumë shipeksias, nuk po kena venatin. Këta qesë me edhe një qëto. O, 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 zot, o, zot, o, zot. No, no, deka! Come on! Deka. Awesome! I kam shipe edhe 4 shpirtra, shikane. Edhe 4 shpirtra i kam. Une nuk po kuptoj që ta balonat nuk pishujnë këta majmunat. A mu këtu kret majmuna janë, gote. Së po kuptoj. O, zëtë. Okej. Ok, e hupa, e hupa shipe. Oh, come on! E hupa. Defeat! Ok, besë shipe se mujna me e vazhdu edhe qëtu edhe njëherë ku kena met. Free. Dhe me thonë, erën e parë për na jep ka free, shikane, edhe 150 i kam. Dhe me thonë, era parë është free, dhe me thonë, fillimi lojës shipe se pasha zote shumë e shtirë të kuka. Ok, ta qesë mi këto me avion. Ta qesë mi këto me avion qëtu. Kjo avioni ka shkon tash. Dhe me thonë kjo përbëj ka circle. Ose vesh posil ka që aty. Ose figure 8. Aha, ose... Ok, figure 8 një të bërë. Ok, tja bëjnë akti me gjujt që si sene kjo. Pastaj me bërë që tonë me mërtar. Kjo me mërtar me gjujt që tu dikun. Edhe të lutëm gjujt pak ma shpejt jarën që ka mundësi. Që ka mundësi gjuj pak ma shpejt se... Më ka lëzut dhej shqipin e të pose që apo ndodh. Vesh pak që ta balonat nuk po muin. Dhe me thonë vesh helikopteri pishe që ta balonat, ha? Oh, come on! Okej. Dhe me thonë shipe vesh helikopterat ndukët po mujnë me bodi shka. Qysh po mujnë me vrejt. Okej, level 13, po mi e 50% kësi. 50 pare, 50 dolar, okej. Oh my god, okej. Dhe me thonë shipe helikopterat ku kanë kunder qatyne që këta spishojnë. Se pishe pinaltit, kinëse, adhen kështu. Ta marrë shipe edhe një super fuqim, azi kam 100 dolar.
Kjo është Touch bot to connect your best for you as soon as they're ready for you after mom. Let's energize the weakness at all range. Okay, mob mine. Okay, që ta për marim një dy copa që si, okay. I përdorim shipe kur tjena në situatë keqe, si kur paras. O, zoti mam. Okay, ti bojnë animje gjashinero dhe ti qesë mja dhe helikopterat e tjerë, se helikopterat tjerë ndo për shumë fort, po janë. Pak, ta qesë me një helikopter tjetër. Pak, ta qesë mja dhe një helikopter tjetër. Control points. A, vesh helikopteri pja kuaj kanonën juve, ha? Vesh helikopteri pja kanonën, shipe kire. A, kje e madhja. O, o. A, na myti, shipe. Ku pa ikish, ku pa ikish? Lots of camo ceramic blooms could wreck your day, just saying. O, oh, pas kanë marrë dhe si që janë me keramik. O, oh, helikopterat janë boba. Helikopterat qipe vëshja qësë qështu. Ja bëjmë me gjujtë ma shumë kësi sene. Ja bëjmë qështu upgrade. Edhe u krypuna qipe. Kini besim qipe të helikopter. Kini besim ju të helikopteri. Se helikopteri mundet me bo... Seriously? Ka ka nik mërët e poshtë? Vetëm pak, a ka një këtë poshtë qatë shpejta, a i gare të bua? No! Okej, vesh pak, dhe me thonë shqipe për 9 levela, së në kena mujtë me kalu. Në to e po shqipe këtë nalti kena 9 levela, së në kena mujtë me kalu. Unë shqipe më ka të zutë drejtë që të loj nuk e di a e luj mo. A mo, që të loj shqipe e kumë luj të ne, vesh më ka të zutë juve sa pjo pëlqen. Ta shqipe për kam qef për juve me dit a me vazhdu këtë loja jo. Në që se më thëni me vazhdu, kena me lujt dhe me thënë misionet më të vështira që i ka, edhe kena me bot dishka shumë të modhe. Në që se jo atëherë jo, amo këm posë që vesh mi u kalzu se qëfar luj është. Kështë që më kalzëni këtë në komente, krejt dhe me thënë kemi, komi po në like, ata shë sa loj kamara, e di që e keni pëlqy. Më sarën shqipe që është me modhe, me bot, subscribe, David Donneros, jurojt zotë, jo dhe është pasoj falem të shqita gjithmonet e njëri. Mirë pafshim, dëshjemi shumë shpejt në video të rrashjevi. Mirë pafshim.